Primavera Ceco është një ndër ato del vinjote që nuk ka të ndalur për ditë në punën dhe pasionin e saj të rinis, për të grumbulluar bimët mjekësore që natyra i ka falur zonës për rreth me bëllëk. Sot, teksa sheh për ditë që si përmarja e saj ka kaluar parashikimet, rikthehet në kohë dhe rikujton fillesat e saj në grumbullimin e bimëve medicinale këtu e 50 vite më parë, dikur në ishndërmarjen e grumbullimit. Dashurin për natyrën dhe prodhimet e saj, ajo e shtoi dhe më shumë si një agronome e ardhshme në sektorin shtetëror pa ditur se një ditë pas privatizimit bërthama e biznesit e saj do të ishte një barak. Biznesin tim e kam filluar në vitin 1996, po ama punën unë e kam filluar në vitin 1974 në një ndërmarje që quaj ndërmarje grumullimit. Atje, duke me mbaruar shkollën në agronomi, mua më caktuan të bëhem kontrolore cilësie. Jam munduar të punoja mirë, të sillesha se atje ishte një punë e lodhshme dhe kishte një 300 gradë të punësuara, e munduesha të sillesha mirë dhe të bëja punën time sa më mirë. Por në vitin 1994, ndërmarja e grumbullimit u prishën gjithë ndërmarjet e tjera dhe u privatizuan. Unë beta e papun. Isha me një vajzë dhe isha e detyruar të mendoja diçka që mund të bëja eshë. Mendoja për të bërë biznes me bimët, pa ama ishte shumë e vështirë, sepse unë lekë s'kisha, unë ambjente s'kisha, dhe këshu, me që punën time e kisha pasion, dhe sa do që këto ishin këto vështërsit, unë u mundova që ta filloj këtë biznes. Mendimin e një shoqes time, më gjeti një barank, që ishte 6-7. Pranvera sot 70 vjeçare me një mal eksperiencë në këtë fush, kujton se nga ajo barake vogël u rindez shpresa e saj për një biznes privat, në një fush që pak kujt i shkonte ndërmend të investonte dhe të përqendrohej në mbledhjen dhe grumbullimin e bimëve në Ara, Lëndina e Kodra. Edhe pse nevojat ishin të mëdha për këtë lloj bimësh dhe që kërkoheshin edhe jashtë në industrinë farmaceutike. Në atë kohë shqiptarët e varfër dhe të etur për të pasuruar shpejt rendën pas firmave piramidale, duke shkelur mbi pasurit që u kishte dhënë natyra dhe zoti. Shpresë pranverës i dha shoqja e vetë, që emrin e saj e kishte Shpresa, e bimët i trajtonte si fëmijët e saj. Pa ju më dha shpresë, më dha forcë dhe unë fillova te ajo baranga. Gradualisht, në atë kohë, mua më mjafton të ajo barang, për arsye se 96-97 njërzit nuk punonin, për arsye se filluan këto firmat piramidale dhe njërzit u futën gjithë firmave, nuk e kishin mëndjen të mblinin bimë medicinale. Po unë me punën time dhe duke ardhur 97, që asë një njëri nuk punonte, unë mundova të veja fshatë më shatë. Unë veja në Libovë, unë veja në Fushbar, unë veja në Hormov, veja në Luzat, në Borsh, në Himar, dhe dilja në Konispol, edhe deri në Kufi me Vërvën. Ke patur vështirësi në vitin 97 që shkoje? Po ju e dini, vitet ishin shumë të vështira, kishe frikë se të dilnin në rrugë, po mua duke më parë një grua, fati im, do më thënë, Nuk me e si kej, do me thënë. Ishte viti më i mbarë për mua se njerëzit filluan të punonin, se duke i humbur të gjitha të ardhurat e tyre, u detyruan të ipinin maleve dhe të bënin biznes, të grumblonin bim. Dhe të them të drejtën, nga bimët, kjo është një punë e mirë, sepse njerëzit në Libohov të vesh të shikosh, të gjithë kanë bën shtëpi të bukura, edhe nga se vetëm nga bimët medicinale. Po dhe unë të them të drejtën, kam vajtur shtëpi më shtëpi, i kam mësuar se është e thjeshtë të thuash bimë medicinale, po bimët janë si fëmijët, duan trajtim, duan që mos ti ambalazhosh mirë, ti thash mirë, dhe duke qënë dhe në zanatin tim, unë i mësoja ata se si duhet të punoni dhe të blidhin bimë medicinale.
Dal nga dale duke par rritjen e kërkesave të tregut, zonja Vera mendoj të zgjeroj grumbullimin e bimve dhe të shtrij më shumë në hapsir biznesin e saj duke e ripërtërir dhe teknologjine prapambetur që kishte në punishten e saj, duke arritur të eksportoj në vendet fqinj në parametra bashkohor dhe cilësi të mirë. Mora një vend me qira, një ambient më të madh, dhe në 2005 mora këto ambientet e mia që janë mbi 3000 metra katror ambient. Fillimisht më duhej një makineri që të arrija standardet, që të jesh eksportuese, duhet që të kesh edhe cilësinë e lartë. Tani unë bëj eksport me Gjermanin, unë bëj eksport me Makedonin, me Kosovën dhe me Greqin. Dhe duhet e arish parametrat që të bësh një pun të tilë. Unë them që me cilësin ja kam arritur të bëj diçka të mirë, që mos të kem reklamime, por me gjitha të unë kam arde dhëmë tharje. Për t'i arritur, për t'i ashtu njerëzve, për t'i ardhur në ndim, unë me kam bënë dhe dhomën e tharjes. Që të gjithë kur sjellën bim të njoma, unë i thaj dhe bëj dhe riciklimin e këtyre mbeturinave që mos të hidhen dhe të ndosin në ambientin, kam bënë dhomën e distilimit. Që këto mbeturina unë i hedhë, bëjmë nxjerr vaj esencial dhe ato mbeturina i djegë prapë. Këto janë deri tani arritjet e mia. Në udhën e saj që më pas rezultoi e suksesshme, zonja Vera nuk ishte e vetme. Udhërrëfyes kishte mjeshtrin Aldo Crossi, një emër simbol në këtë veprimtari, si dhe gjithë përvojën e grumbulluar nga të tjerë bimbledhës. Ajo vet u bë një mjeshtre në këtë fush, duke krijuar dhe një staf profesional, kryesisht gra. Në atë kohë, bashkëpunëtori im ka qenë i madhi dhe i ndjeri, Enver Guga. A i ka krijuar në fillimet e ti Aldo Crossin. Dhe duke dëgjuar që Vera është një grua, a i ka ardhur vetë dhe tha, Vera, unë do të ndihmoj. Ka qenë prape, se me mosha bënd vetën, ka qenë dhe Julian Liperi, dhe a i një biznesmen i madhe dhe i shquar, Gjergj Qosja, por dhe respekt të veçantë kam për Filip Gjokën, sa ishte një djalë i vogël dhe vinte me një çantë edhe më thoshte, Vera, do punojmë bashkë. Dhe sot e kësaj dite, e ishte një njeri që më ndihmon. Një arritje në punë është dhe si të sillesh me këta, me njerëzit që janë, se janë të lodhur, të mërzitur dhe duhet të dish të sillesh me ta, që të jesh korrekte, të japësh dhe vlerat që i takojnë, që të harrish këtë punë. Punëtorët e mia që kam këtu në punë, unë të them të drejtën, i them vajzat e mia. Sa punëtore ke ti këtu? Shiko, unë kam 8 gra dhe 2 burra. Gratë e kanë në dorë se këto bëjnë bim delikate, që se punojmë dhe në mënyrë artizanale, se janë ta shumë Greqia i kërkon shumë bimët, çajin e domedoreza, fletën e domedor, jo me makineri, tufat e çajit, edhe të rigonit i domatso që i thot ai, kështu që gratë i kanë të gjitha në dorë që të bëjnë, duke bën punë të mirë ato, nderohem dhe unë. E teksa jemi në fabrikën e saj dhe na flet për punojset, ne biseduam me dy prej tyre. Ato kujtojnë se dera e zonjës Vera ishte e hapur për to dhe tashmë ndihen si në shtëpinë e tyre, falë ngrohtësisë që ajo u jep, por dhe falë për kushtimit të tyre në këtë profesion që nuk do t'i ndahen deri në fund. Drejt me thënë, kur kam trokitur të zonja Vera, që është për neve, si të themi, një zonjë nderuar dhe respektuar, shoqjet i katërralla, edhe duke pasur nevojën time, do me thënë, për të ardhurat familjare, më ka ofruar punën dhe kam qenë shumë e kënaqur dhe vazhdoj të jem e kënaqur. Prej shumë kohë që unë punoj këtu, vazhdoj dhe do vazhdoj të jem e kënaqur dhe pashkëputje nga puna. Gjithsesi nga punëtoret më të vjetra, kam mësuar që të përshtatem me të gjitha proceset e punës,
Kështu që nuk e di, do me thënë që unë të kem gjelur, apo të mos kem, do me thënë, në një pështipje për çfarë dëlloj procesi. Cilat janë proceset e punës që ti bën? Procesin jo tek makineria, jo në pastrimje të bindhe, në regullimin e atyre, për t'i ambalazhuar, do me thënë, proceset janë të shumë ta, do me thënë, çdo bim, ka procesin e vetë, dhe neve në bazë të asaj, neve jemi të detyruar të bëj po gjithsesi çfarë dëlloj, ku të jetë, në makineri, në pastrim, në mbushje, në zbrazje, janë të pa numër ta. Keni mësuar të gjitha llojet e bimve? Po, po, të gjitha, duke nisur që nga sherebeli, nga çaj, nga rigoni, nga kistusi, janë, do me thënë, një gjithë të pa numër ta, me dafinën, nuk e di, me vajrat esenciale, do me thënë plot. Që mund të na thuash për Verën ti si punëtore me kaq kohë sa e njeh? Vera është një zonjë, si ta themi, një nën për neve, një qytetare, nuk e di. Se zor që mund të ketë një shoqe tjetër që neve mund të themi që mund t'ja harri, do me thënë ato çfarë bën ajo. Jo vetëm për mua personalisht, jo vetëm për këtë grupin punojës që jemi këtu, po dhe për qytetin, rreth e rreth. Gjithë qytetin e Delvinës, do me thënë, është e pazëvendësueshme, i ka shoqe të ralla. Jam punëtore vjetër këtu prej 15 vitesh, edhe unë Verën e kam njohur jo si pronare, po si shoqe, si nën, si motër. Vera është nderuar, respektuar për të gjithë qytetarët e Delvinës dhe fshatrave për rreth. Ajo është një gojë ëmbël, është e respektueshme nga të gjithë. Sa ju ka ndihmuar Vera që të bëni juve këtë punë? Vera na ka ndihmuar shumë, na ka mësuar si ne të pastrojmë këtë dhe ta pastrojmë edhe ta sistemojmë edhe ta grumbullojmë edhe për të gjitha. Do të vazhdoni të punoni tek Vera? Unë do vazhdoj të punoj. Gjithsa ta vi mosha pensionit, këtu jam. O punoj, po. Dëshire përhershme e mjeshtres të grumbullimit të bimëve mjekësore mbetet dhe rinovimi i teknologjisë në këtë sektor. Teknologji që avancon me hapa të shpejtë, si gjithë industria e prodhimit të ilaçeve, që dhe në Shqipëri tashmë është një deg e rëndësishme e ekonomisë. Të them të drejtë, gjitha këto janë me forcën time. Kam aplikuar disa herë për të marrë, po për mungesë dokumentacionit më kanë thënë, nuk më kanë thënë, por aman shokët më kanë mësuar dhe më kanë thënë që të bësh një dhomëtarje, Vera, merë një inxhinier dhe bëje vetë, dhe unë e kam bën vetë. Dhomën e distilimit e kam bën vetë. Por dhe firma që ishte duke falimentuar, zëre se më fali dhe makinerin, nuk ishte gje vogël, ishte një arritje madhe për mua që të merja dhe makinerin. Vera nuk ka ndërmend të ndahet punës dhe biznesit duke rritur dhe cilësin. Natyrisht, natyra e pasur e Delvinës dhe shumëllojshmëria e bimve që rriten është një garanci se kjo si përmarje ka garanci për të ardhmen. Si ndihesh ti sot që në këto moshë që ke arritur tër këtë punë, me forcat e tua dhe me ndihmën e të tjerëve? Ndihem mirë, po të thash që biznesi im do akoma. Dhe nuk e di tani me se sa do vazhdoj, po unë do mundohem që biznesin tim të arrit akoma dhe të bëhet një biznes akoma më i mirë. Sa lloj bimësh keni juve? Bimësh, shiko. Delvina është e pasur shumë me bimë. Në çdo vend që të shikosh, ka lloj bimësh, mund të ketë 100, mund të ketë edhe 200 bimë. Çdo, kur më pyet është një grua dhe më pyet, Vera çfarë të mbledh, mblidhe barë se ajo është bimë. Çdo gjë në Delvin fillon që nga salepi, fillon lule murizit, fillon lule portokalles, lëvoret e portokalles, fillon rigoni, fillon sherbela. Këto janë në shumë nuk i balsami, kin fusha, janë shumë që nuk mund t'i thom dhe të gjitha, po që Delvina është shumë e pasur. Delvina është e pasur jo vetëm me bimët medicinale, po me agrume, me ullinj dhe shumë e bukur. Cilat janë bimët më të kërkuara, më tepër? Sherbela është shumë e kërkuar. Pastaj fillon në rigoni, fillojnë trumza, fillojnë timus capitatus, salepi i kultivuar,
Çaj Malit, flet Salvia Triloba, Luiza, që quhet Limona Verbena. Edhe pse agronome në profesion, zonja Vera i njeh mirë vlerat kuruese të bimve, që ajo grumbullon nga banorët dhe që përpunon në linjat e saj të prodhimit dhe më pas të shitjes. Prodhimet e saj zvendësojnë shpeshherë ilaçet dhe intoksikimet nga ato si kimikate. Përse i përdorin më tepër këto bim? Pse i preferojnë? Këto janë çajra, pinë si çaj. Preferojnë se këto janë ndimës të për sëmundjet e ndryshme. Si për shembull kjo sherbela është një bim që është qetësuese, është kuruese dhe vlen për mushkrit tani në këtë kohë duke bërë një çaj me sherbel, me dafin dhe me rigon, është një diçka që të mbron tani na griprat. Duhet sa më shumë të pinë çajra që janë ndimëse dhe kuruese. Ki është çaj Malit të Delvinës, e sopotit të Delvinës. Shiko sa i bukur që është. Në dimër, çdo njeri duhet të pi nga ki çaj. Ki është një kurus i mirë, qetësus, dhe ka dhe një aromë shumë të mirë. Duke marrë këtë çajin, edhe lullën e blinit, dhe kjo është një kurim për në sezonin të dimri për gripra dhe për të ftohtit. E lumtur 70 vjeçarja ndihet kur del vetë në përzon për të grumbulluar bimët e mbledhura nga banorët në përara. Në mesazhet që përthjell, thot se e do vendin e saj, Shqipërinë që sipas saj është e bukur dhe do të bëhet. Natyrisht dhe me lulet dhe bimët e Delvinës do të bëhet e që i do si fëmijët e saj dhe që nuk do të ndahet prej tyre derisa të ketë jetë. Kur vete në fshatra unë lumturoje. Kur shikoj që mbledhin dhe bim të pastër të atë mira, dhe të them edhe stimuloj, se tani sa ven njerëzit ju e shikoni që dhe po ikin, por shumë veta në Shqipëri këtu në jug edhe punoj. Unë e ndjej veten krenare që punoj me gjithë këta njerëz, i dua dhe më dua. Do të vazhdosh këtë biznes të quajtur? Unë të thash dhe në fillimet e mia ishte pasion. Dhe tani unë jam bësh njësh dhe bimët unë i quaj si fëmijët e mi. Dhe them që bimët unë mund të asho vetëm kur të mos kemë këmën edhe dorën. Unë do të vazhdoj këtë punë. Pranvera ka kapërcyer vështirësi në biznes dhe në jetë, por ja ka dalë të ringrihet e të jetë një krye familjare dhe si përmarrëse e zonja e model për çdo grua.